Îndet. Pleacă. Pleacă. Vdex. Uda ei. E cel. E până să gâne abese vete. Până gâne ufa cero gozi. Rambisi să te mi-fosi. Ah, Sevdana Provoliove, jak zvuk? Až te tady tady kříš, co jí zaměníš? Chup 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 chup. Oh, on dává mě všem. Taky se jiné porty musí, protože moje jakýs nevšadí, je to možná měte vešněři. Sám te možná fotme strát, ale tu jsi jarba. Slakun peri partijeme. Znam beten vajzat pa martuar. Ali djemve mëj madh. Beten vajzat në shtëpi. Mua djemt në Australi. Le të vinë, bëjmë krushti. Nuk bëj krushti me ty. Er po letërin, se mirja. Bëj nërman në tjetëra. Bota. Që si bota, frate? Zare se bota qatë u gjithu. Zdo familje është një shtetë. Zinë familje. Zinë, jakë shtu dhe shtetë. Duke se kuptohën. Fa erë të merë mali për mua e ke një halë. Si jam e zonja për punë. Jeme së murë më njëllë. Ti vogël? I vogël. Pa jam e mua. E shdo më dregosh. Oh, si kur se di. Shiko sa është zjatur. Shika mët, shika. Tjetër vënd të duket borë. Dorit e dinu i nënës. Pas të nuk dua nuk se përsis, pa për fund të shtëpisë. Lo e djallin se ufto. Vangel, do vdes. Të martojmë. Folën të vje keqë për mua. Nuk e kam moshën. O moshën një rritin. Dy dëshmitare dhe ca para. Kështu kam bërdit të tjërë. Tjetër mua betë në njëse, tjetër në abitise. E, abie. O, martojmë djalin, o që njëse do dalësh në arë. Në arë, unë? Po, ti. Unë? Ti, ti. Si jam i tjilë burë. Atëherë mi e pëfjallën. Do vendojmë. Nuk e që mendojsh, ja son dhe vendosim njëse shfalli fejesën. Dalës, kemi nuse. E kam gjetur. Të urte punëtore, vetë në kosmaj. Marigone, zotit kore, është dhe bukur dhe punëtore. Trim! Marigo! Pse më trëmbë? Po më dojgjë i madhë i mëjë. Shuhet kolaj kësë jarëme. Shko në lume i du branda. Ujet e burimit ma shua netin. Po mbesa e priftit. Mona nga trove prisin. Ma lo prift. Po pse mbesin e ka të mirë? Me mirë është Marigoja.
Po e bie Bradandunit. Marigon, e vendosëm. Mirë, vendosëm, Marigon. Marigon, të thashë, Marigon. Ja brënda se do të vrëmë! Zëmi të vdes! Zbritëse natur prove! Zbritëse të shojnë voltat pre për në dhja ditë! Aq më bënë, do më dasë që ta marrë investigjit! Do të vrës! Ule zërin se u bëmë teatro do qesh bota me ne! Zbritë ke që mëna! Zbrito Gjanë! Zbrito gëzimi parë! Më jep një fjallën që nuk do të më martoni matë! Do më martoni si qequa! Më mirë të vdes! O, merë atë që the mua pëtis! Do i dhe me kokë, të më dalin truta ty të këmë bërë! Marigot, keqen nënë! Kimu! Hapunë! Mos o bi! Mos të keqen nënë! Hapuni! Jo, na bra, na shtyp! Mendo për këto të gjohra, do të bëhe shkra! Do të kosh në derë të mirë, do të ishe ngopur, edhe në nëndimon! Marigot! Marigot, moj bi, plot janë martuar që ti dhe bukuriu ka shkuar jeta! Po jemi të varë për mojë. Marigon! Fukarenjë, kush do të mendoj për ne? Motra! Tani që erdi fati, nuk do ti. Visonte të rëmbit. I vdekurin nuk rëmbet. Thuaj që s'më do. Lëshoj! Lëshoje! Lëshoje, ujtë! Êshtë fati i mëra nga qëllit. Marigo! Trim! Bate burari sojinobe. Ti isha t'jallë, su të bura burë. Unë njësu jam. Ti ta një u bërë burë. Si në pra. Po shokë të një, se nuk martohen. Se nuk janë të zotë. Zina lullë lejmonë. Ullurinë këtë fronë, të fëllaj të të ndëroj, e një sjatë të dërgoj. Mos më ta një shokët? Një këtë e tutje do të rishme burat. Nuk do shkëmë një lumë të lahër? Jo! O po kërë një një djeshtë? Shturë. O kërë të të ishen Gorica? Sfinë burat për Gorica. U grecka përzojsh, nuk do të mre? Do të qeshin burra. As një gu nuk do të mre? E po nuk e dua burori. A lezete të tjera? Të mbaje këtu. Ti tani, do të bësh atë që bëjnë burrat. Nja burrave duhan si baba. Ashtu të keqen. U mirë janë di almojnër.
natën e parë të martesës do të të vras. Do t'ju vras të gjithë dhe me gjumë dhe do t'ju djek shtëpin. Po bo, si shtrilo në pro. Lagësh natën e rrugën? Do dhe nusë. Jo, nuk dua. Po bëj si më thonë nëna dhe baba se janë djali mirë. Do më shojë nëna dhe baba. Rjo t'ju sa vdalu. Arigo, pse nuk dhe kështu pinto në mëmi? Shikoni mos e shkelni. Thank you.
Të mbushim kupat! Të derdhet vera e rakia lum! Bëni qërë se sot martoj gjinon djalin e vetëm! Dandri ku është? Poli gjino zvi. Të na trashëgohet qifti. E gëzofshi dhe ju në shtëpi tuaj. Hajde! E aftu dhe baba. A që rapu si që gjajti? Kame më ka? A kame? Zemë, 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 sa të bëhet për të kënduar ko për shiginu, së këndon i dojë tjetëri për para. Uroj mitë. U thuaj mishë erdhët. Mishë erdhët. Mishë erdhët. Gëzofshi dhe në shpituaja. Gëzofshi në shtëpituaja. Pije tani. Aman bur! Të trashëgohesh nga u. Të rriti mama ja moj, të bëri solka dhe. Të rriti mama ja moj, të bëri solka dhe. Po më këndoni dhe këngë për dhëndrin trimin e nënës. Mide moj shamide, shamider da pika pika, shamider da pika pika, danet të lumit të prita, danet të lumit të prita, me tre burësht të godita, me tre burësht të godita, më vrave të vrave. Mruan këtu, kryetar komune, nuk mund të them se u gëzova. Më shumë do të më pëlqente një punë në prefekturë. Tani që do ndahemi, më vjen shumë keq. Do largohem. Urdhri ministrit ka ardhur në prefekturë. Po unë do të jem këtu edhe 5-6 muaj. Më lut vetë prefekti. Ashtu i ka ca punë. U a thash këtë, që të gëzohen ata që s'më duon, e të hidhërohen ata që më duon. Keq na vjen, po me që është fjala për përpjetë, të qoftë mbarë e mos na harro. Nuk ju harroj. Jam munduar të bëj mirë, po edhe në kam dënuar njëri. Ta dini se nuk i ka dënuar ma liqi. Po liqi. Ashtu, ashtu. Dhe liqin e kanë zirë qeveria. Fjallë me vënd, nuk kemi asë një ankesë, në vretë zoti. Ashtu vërtet, në vretë zoti. Po liqi, zoti ma liqi. Oj, si punë e këti shkopit.
Ja, ligji. Ja dhe ma ligji. Ligji ndonë e ma ligjit, mund jetë kështu. Mund jetë dhe kështu. Në shkopë është i drejtë, se ka ca me gunga që... Unë nuk jam gata. Ju më njini. Së so, unë e thash për ty edhe, e thash për ata ma ligjit e tjerë. Në dasë mjemi. Do bëjmë dhe një shaka më shumë. Ashtu është. Se me njëri përkeq. Unë do mundojmë të bëjmë mirë. Si këtu, si aty ku do shkoj. Të mirë atë bërë, si ke bërë e qofsh me ndërë. Qofsh me ndërë e me shëndetë, zoti Malik. Se punët e qeverisë janë të rënda. Nuk e kuptojmë do të ne. Ja më mërë mu. Po qëfar jam? Një sot du, një gdhë. Lumë si golja që e di ç'është. Si të bëjmë ne të tjerë që nuk e dim. Se njëre sa zbukëm duan. Vetëm të grinë me qeverin. Njeri u do grinë, se po nuk u grinë, nuk është njeri. Qanë ka burë? Ku shë rokullisë? Do t'jetë në një që grindët. E, ashtu do jetë. Me këta këti natëmi. Në mbase me vetën e ti, o zoti Malik. Me vetën e të grindët sa të dojë një riu. Po, kam frikë sa ta gurë kanë zbritur në fush dhe kanë goditur ligjin. Unë kam frikë sa ta gurë mos kanë vranojnë dëshmitarë të remë. Pije, vratë, pije. Po jam pris njëri. E, di, vratë, di, po pije. Ha, pa të gëzuar. Ha, të për të mirë. Ha, shumë për të gëzuar. Erdi Milo, erdi Milo. Hajde, Milo, Milo. Milo, budalaj, këtë radhë, do të të regoj se si rëfejen gratë e kurbet linjëve, të pripë të ynë. Vjerën jashtë të pa udhën. Nuk jam unë. Por nuk jam unë. Nuk i e ti për rriurët. Shaka, shaka. Nuk jam unë. A i është pritë i atrasë. I ma pila. Nuk i zjarë për ndane qi. Fa qëti ke prushë. Se s'ma fua. Shtë zjarë i për ti më zotë më rguar larë, kure. Ti ti se që thotë që në kolli për këto zjarë? Jo. Ja ti gjo e vetë. O shën kollë. Thuaj fukaras që të bëj me zjarin që i djekë brënda. O ti, o si lërë zjarë të digjen kopë, se të digjet fshati. Lërë në sotë të ka lami. Ma merë hakun përëndia. Gjusëm budalat ka bërë. O, Milo, shko, të regojnë dhe grave t'i qeshit. Jo, jo. O, qëketi, a ish pëntirozu si? O, është a jërëz. Mojra ki, mojra ki, mojra ki, ja, bukuro shë. Mojra ki, ja, bukuro shë. Shena hell, jo shema, jo shema. Damn it! Hell is so deep, Krishna hero. Mori u je bari vera. Shki ti qen, shki. Ua të ha, po nuk kam për fut. Mu, perëndin. Mirja bëra ti pritit rëzës, që janë zorët palarët. Njeriu duhet të rihur. Njeriu duhet të grindet. As një, as tjera. Njeriu duhet të adret. Në ligjin e bënë më liqin. Duhet frikën dhe të. Shveja se më qëlloj dhe mua, më përmëndi dëshmitarës. Më përmëndi vëshmetët. Këmë mërë gjumë, që në kemi dhënë vetë? Vetë ti kemi dhënë vetë. Do të shumën më liqin.
edhe shgruan, se mos ta rëmbejnë. Thank you.
Së më shikon, ashtu. Hic, kot. Ti tani punon në ara tonë. Se ne për punë të kemi marë. Shkoj që ata gura tje. Burat nuk punojnë, se të përqesh bota. Të tregojnë bota në darkë. Pos të vara me kokë poshtë. Punojnë mërë dembelë. Gjino, të vonë punë grueja. Jo, jo, kam qejf vetë. Mirë, lere tani se u lodhe eja këtu. Nuse, luaj duar se do bëjmë dhe drutë. Eja, hip këtu se je lodhur. Jo, jo, e qi vetë. Hip. Sa e keqe. Në gjithë botën të kërkosh si gratë tona nuk gjenë. Jemi ne të mirë, pa janë të mira gratë. Nëse marove me burin tënd, laj duar dhe shtro darkë. Thank you.
Vangel, kriptën ta hodhi ajo. E hodhe ti se u bërë ziliqare. Me të drejtu bërë, po kriptën ta hodhi ajo. Mblidh mend të mos i bjerë më qafë kotë. Asa i beson dhe mua, jo? Flet puna vetë. Cilat punë, mure? Aho! Lodhëm duart. Po ku lezim dhe mbajtur surralin tënd. Po i përprap dhe thejnë me i përrua. I rasot hip se të brava. Që të rasot zblit se të brava. Si të vej kjo halin? Zëti. Me mjaft. Në gjipse më kejnë atë. Së? Punën e ati. Që të hati kurin sot. Në pash, edhe ajma pa. I të nënës. Je i vogël, mërë gjithë, nuk t'i them dhëtë ato që kam këtu. I kuptam të atë. Nuk e kam i natin me që. Ti e djali mirë. Po me kujti? Me gjithë botën. Të kem t'i gritë fytyrën me dhonjë. Ti kafshoj me dhëmbë. Të lëshoj ku qetër e shpelës që ti përvëlloj me flakë. Edhe gjerë prind nga janë nga sianë të futen e shtëpi. Të varen nga trarët. Të futen në roba që ti latarisin. Ato që njeri u si bëndot në jetive në prave. Prandaj prave si na qëtë bukura. Më tregoj një prave. Ne ishte njerë një djali vokal. Të buri më i manigo! Pse si e përgjigje? Do të përgjigje mund, zoti Malik! Ty do të pyes për gruan! Manigure, bjeri! Pse ti bje? Bjeri, thash! Gino! Rritu shpejt të kapësh kokrën e fikut! Se do të hanë të tjerët! Ku ka fishtan? Hajvan. Tja 50 kurora. Së në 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 dhe bëbaj. I këfshe urazi. Nuk të rëkoj. U të thonë që nëse i ku nëse është turpë. E të thonë. Ti si nëse vërtet. Në përpun të kemi marë. Në gjithse, u të i kështi. Në të ngelem për prava.
Gjithë ditën me si pres të vidar. Do më tregosh prava. Sa të bukura janë. Të kisha linë më prava. Dhe jo këtu. Edhe në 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 këmaj. Të mundon shumë. E pasaj të zëgjumë i pa e mbaruar prava. Kërkoj mirë, që bukar rutina mbulë e pislë. Zonjë, të kthehem pak tek ima? Gjina, shko dhe ti me të dhe mos vanoni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gino! Fikun! S'kam nevojë të zgjatem. Unë hipi në pemë. Që ka këtë punë e fikëvet? E kam amalli për fikë. Mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Në dasëm të vajzave. Në dasëm të vajzave. Pa që në fatin e Marigos. Të të roj buvi. Të të roj gruaja. Urojnë fëmijët. Shkojnë. Se u bënë bënë. Kjo kështu.
Mariko? Më dërmonë të gjithë, së të më. Mirë, më thonë një nga ato që më ke thonë. Më kam haruar. Prallat nuk haruan. Plide shka ëndra. Dhe ëndra të bukura janë. Më zuri gjumi, zdi që janë. Felicit. Edhe më ndoj gjera të bukura. Të bëj gjithmonë, edhe ditën. Ja. Po shkoj me shokë të bërimi astjerit për të ngrëm gorica. Kërkojmë kokrat e pjekura që janë mjallë të ëmbla. Pastaj e vëmë nishan edhe gjuaj me burë. Fiton gjithmonë karoqja i paros. Pastaj zbresim të lëndina e turturit dhe mune ëmbla. Këtë e kam kolaj, se shok për ditu. Po ti, që farë me ndonë? Ja si puna jote. Po pa gorica. Fli. O palo burr, ku vate, ku fut bostra? Qfar fu, më e ndërvete? U pash me sute mi, ku është? Qfar për, më këtu mosh për drej që të martë, këtu që mëndën pleqe? Që mëndur jeti, ku e ke nusen? Ja me mua. Bledhur jetë në kërua? Unë e mbledhur jam, po të mblidhesh ti. Me këta dësi, nuk ishtë në shtratë. Vajnjel, që e këta që mund bënë, Vajnjel. O, Zotë, vdes në vëndë. Se ke nga se vda e madhe për mua. Dhe këto që thua, ishe në ëndrë e të duke në vërteta. Se thonë se vda e të merë mëndë. Do ishë mirë ashtu, Vajnjel, pa unë isha zë quaj. Sa pjerdë. Tu isha zë quaj, Vajnjel.
në vash se rope lëkurë. Marigonti, vetë Marigon, asë një tjetër, ta një mora vesh unë. Të gjokë tu. Kur për për të gjokë tu. Të gjokë tu. Oj, zi, o djanë. Të gjokë tu. A, po dhe, a, do të më rasvetes. Nuk duhet këtë turp, si do të dalim sy të botës. Zdo të të botë të amore, zdo të botë të amore. Të gjokë tu. Të gjokë tu të marrë të mirë të marrë. Që të të gjoj, more? Mos më birë më qafë kotë se do të të vras me duar të mija. Musos të rivi. Ta i që rokulis gurët trimi që në lëshoj shkëmbin e në prishi shtëpin të martë të treshi të martë gjeti që në gjeti që në gjeti që në bërje liga loza të vurdu mirë që në kemi shëndet më Marigo bulak po Tana ku është Tana Tana moj Bëni, si jeni? Mirë me i kote, ti si je? Më duke një të zemëruar. Keni për fjallë. Jo, më i qëni. Bë! Po të ndoj një buri në shpi, do grindë se zbë. Jo, me i kote, jo, nuk jemi grindur. Ja për bëjmë gati të dashë. Vangjili si pjalliri, ruaj burin ta në. Rrini, rrini, bëni mua beç. Do shkite ku në kafe me ta në tash, për të ata pjek të them të drejten. Pastaj bëjmë një qik mua beç, se kemi dit që si jemi parë. Jo me mirë bërë ti. Vëllaj, ko që më pëshe? Marigone kini me bash. Mua më tha Zojica që i kishe thënë Basilua. E pashte vetë me sy. Pali që i jaku e ke, mund me së filxanit. Folë. Që të thëmë? E digjej se që të thëmësh. Folë me folë. Jam grua martuar. Kam një burë.
kino. Mirë jenë kino? Mirë. Vangjel, ullu në këtë karike dhe thuaj të vërtetën. Prap ti. Vangjel! Do të gjem të vërtetën. Do shkoj të marrë të bandilin e do të bje këtu përveshi. Të tjilë turp nuk e mbaj dotë. Të rruat, merë. Rigo, ti më bën me faj mua? Jo. Unë jam grua e martuar. Kam një burr. Riku! Po nuk pranoj asgjë. Ç'na bëre, moj? Na vure zjarri, moj. Ku të mbetemi? Na dole i fort, more gjinu. Të lumë të gjinu. Si ish vanjeli me shëndet, moj? Po qka që nuk del nga shpia, je? Si të duket vetja tani, more Gjino? Do të zënhalet shpejt e i gjorë. Si, si, baba, si. Si, si, baba, si. Vajti plaka në mundi. Vajti plaka në mundi. Dona bjerë ku laks në hi. Dona bjerë ku laks në hi. Njo e doji, njo e poqi. Njo e doji, njo e poqi. Njo e hangri me gjizoq. Njo e hangri me gjizoq. Për jashtë ajo. Besoj në bota? Vërtet? Shdo thot bota? Tana, po shkoni të kiti për fejes në dritës? E ati, ati. Gëzofshi dhe ju me një djarë. E hangrën turpi me buk. Bukur, bukur, valeja, kur kërët e sor ka dheja. Bukur, bukur, valeja, kur
kërcen, kur kërcen, kur kërcen, sor ka dhe jo. E hozë do bici në fer, dhe erdhët këtut, na bëni budalacka. E hozë, e hozë, e hozë. Shtrik. Mos qa i vogël, mos qa. Nani, nani, o shpiku. Tu vej turp, urtin e bëtil. Moj grua, jek. Mos të rruj nuk. Moj gau, jem të blok pak. Moj zhete më ti. Tver, njerëzis. Por atë pas kur kërko di shatë, so kje moj zagare. Dhe tu kje moj nuk. Jek ju moj pish për dretër, pish. Moj pras një herë. Gëtë ku moj vjetë arati. A më shullë në kërë. Mas të keqen mua. Do me një pravë. Kemi këtë pravën tonë. I kuptova të gjitha. Shaka bërë edhe ti. Të kishe martërimi, nuk do ndodhin këto. Do mos do. Edhe ti e kuptonë ata, jo. Po kjo s'është e vështirë për ta kuptuar. Ku nuk kuptojnë gjërat e leta, si të bëjmë të vështirat? O, Bota, pëse nuk të besojnë? Shtu i përqet. Po me të shkojnë dërë më dërë dhe të bëjmë veqit ma besojnë. Urat, bëjmë bëjmë këtë unë gjilë që s'kemi bërë, faj. Për para se bëni bëjmë, do të flas vetëm me Marigon. Shkoni atje tuti. Jo, jam shën Marigoja. Marigo më katarja. S'kam bërnë i më katë. Shën thoma i ka thënë, pa vëndorë në plak, nuk besoj. Më thëtanë në më katë. Prova e zotit s'është më katë. Dalë priftë. Ju ta bëni bënë dhe Zotë ju beson. Pa ju beson, Bota? Po, kush është me i madhë? Zotë ja po Bota. Ku do gjejmë shpëtim? Prehje ka vetëm atje. Atje do të na bëhet gjyqi i madhë. Shaka bëri. Për i natës e vjerës. Shaka? Nuk e mendoj gjatë. Fëmër. Shaka. Shaka? Shaka. Mosë mërzit. Qudia me e madhe, tre ditë zjatë. Të harojtë. Ti thua të hamë turpin me bukë. Edhe një godë verë mbrapa edhe... Të vdesim.
Mirë. Le të vdesim e që kështu të bëtë. Shfaj ka botëm. Ty e ke fajnë. Ty! Bota! Futu brënda. Zëherë. Më dhimë se mitë. Mos mi kujtu. Ne të vdesim. Të tjerët do jetojnë. Do jetoj pa pasotiri. Maskaraj. Malik. Ndepsozi. Kotja. Rika. Tana. Gjinua. Do të rritjeli. Do këndojnë sosht. Ja këndoj. Pse të vdes pa faj. Ku ta gjejt të drejtër. Shda bërë më ishtë rikë. Njëherë do vdesim. Bota do të vdesim tani. Me të vdesim. Mere filxanin. Duhet api me njerë pa menduar. Numro 1, 2, 3. Hele, edhe bur. Do t'a ha. Do t'a ha turpin me buk. Zoti e di. Nuk kam bërë asnjë faj. Jeto dhe ti. Palo bur. Do vdes unë që ti bëhet qefi botës. Ti iki nga kjo botë ku njeri u zbëndot as një shaka qëllëtë dhe për inatë virës. Të vdes që botë atë zërmantë. Mos! Nuk mund të vdes është pa bërfaj. Oh my God.
qike që më nga bërë më vëtë. Të Frist. Marigoja ka lënë një amanet. Ti e di dhe kush më kjo di balë në jetë. Lut, pi ver. Dhe e mbush unë mëndje në botës. Po nusja juaj nuk të jema. E kuptoj, martes pa mënd. Pi ver. Të roqa të vdeq. Kjo është puna. Po uj dhe shkarar. Do pi, do dem. U tapif të dreqin e barkë. Shën thama. Eja. Do birë, ku shkonë? Shën thama. Po që në fisa të maliqë. Po që një qëtë? Isi ju më të të marrë vështë dhe spotë. Më mirë të vdes. Shkaj spot, mor Heman. Prefekti, mor prefekti. Iku kariera. Në lëshoni. Kërkoni që të doni. Kërkoni që të doni. Doni para. Cile para? Ato që mojët për të shmitarët e rem? Mos u mërzit do herojt. Që dhja ma e madhe tre ditë zjatë. Marigo e pranoj, kam bërë faj. Pendohem. Ke bërë shumë faje. E pranoj, kam bërë. Ja fjallë nuk do të bëjmë. Ka ma liqë po, ka edhe Marigo. Doni të lutëm dhe spotit të aprishëm kurorën. Të martoj me trimin. Të rroni të trashikoni. Ju ja pjallën. Ju martoj unë. Edhe unë do të një boj. Në mos dash dhe spotit, e bëm prefekti me pahirë. Hë, Marigo. Hë, Marigo. Opri! Kumbi kybe kuar. Opri! Më kërkoj. Aman, Marigo! Po ti martoj unë! Vetëm unë ozë, më ka humbë.
Rina të priftit. Rina të botës. Dhe për qejtin tuaj, ju lidhën martes. Pahile. Ju jeni dëshmitar. Unë i martova. Nuk pranohet. Së është e liqme. O su thonë fjallë të ungjilit. Punë e madhe. Punë e madhe. Punë e madhe. Paktën të nuk të kërkon njëri. Më kërkon shteti. Këta më grabitën dhe më vodhën parat. Edhe mua më grabitën. Nuk beson njerëzia. Beson qeveria. Beson perendia. Satir, satir. Në mori lume. Unë do të varë vetër. Unë duhet të vdesë. Vendosë edhe ti dhe të vdesim. Të vdesim? Po, të vdesim. Mirë. Të vdesim. Të rajin të varur. Këtu. Kush e bëri krimin? Këta. Këta kriminel. Ty të shpalli shenjt, mua hero. Kështu edhe me vdekjen fitojmë diçka. Një. Dy. Tre. Nuk të stot. Bëqyra. Më vjen keq për karjerën. Të poshtër. Qovë si maltuar. Si të duke e fejë, zoti Mali. Këti mos i treko prallo. Dhe tani po fillojmë teatrin. Kam qenë i dehur. Më grabitën. O, që në kënajtën. Në të presë për ti, e ti më zërë që kapë. O, që në kënajtën.